I want you to compare me how it was Kosovo after now you've I been... lost the sound. Yeah, it will come in a bit. Now I want to ask you, from being born in Norway and traveling to USA and coming to a moment in Kosovo, where Kosovo was like almost destroyed. Duam të dim pak se si ti ke përjetuar pjesën që ke jetuar, je rritur në Norvegji, më pas ke udhëtuar në SBA dhe më pas nga SBA-ja ke përjetuar luftën e Kosovës. How it was for you? Si ishte si ndjesi për ty? Well, it was something I will never forget. When we Ishte një ndjesi që s'do ta harroja kurrë. Still a lot of destructions Kur kaluam from burned kufirin, houses. From broken roads, kemi parë rrugë të prishura, shtëpitë të djegura. The border, we had to actually enter in many times you can look at it as a war zone, but at the same time we saw that people were coming back and starting rebuilding their lives. And also there was a lot of military activities, a lot of military equipment. We started to build the different camps. Ne kemi ndërtuar kampe të ndryshme, actually a different world than I had experienced from është një jetë komplet ndryshe nga ajo që unë kam përjetuar dhe kam parë në Norvegji dhe në SBA. To do a job, Por ne ishim në mision, duhet ta bënim këtë punë. To get familiarized with what the conditions were, but it was hard because I also had family. Është shumë e vështirë sepse unë kam familje në Norvegji, fëmijët e mi ishin në moshë të re në atë kohë, dhe ishte shumë e vështirë dhe për ta pra në aspektin e përjetimeve, dhe është përpjekur që ta tjeti përqendruar në punën e tij. As we were discussing some minutes ago, we were reading some of your posts on X, on the social media, and and you have captured a lot of moments during the war as photos, and you posted them on social media. Would you like to describe or to bring a moment from that period regarding your posts and photos that you have posted on social media? E pyes se ka postuar shumë fotografi, shumë momente, ka kapur shumë momente, cilat ka postuar në rrjetet sociale. Ndoshta të na ndaj një moment cili do të na tregoj pak më shumë? Kenneth, did you hear my question? No, sorry, I didn't hear the question, so can you repeat it? Yeah. Thanks. Okay, Regji do na ndihmoj pak që mos të përsërisim në anglisht, ndërkohë se humbet zërin disa herë. Okay, I will do it again, the question. I was telling to you that on your social media... from your post on X, we have some pictures of yours. Which you captured. Can we please share some of those moments? How it was for you, if you remember them, for sure. Sure, I can comment on some of them. Yeah. Yes. Ju lutem Regjia, na ndihmoni me fotot edhe nga postimi I... For example, is one that you are, the army, that the tanks are passing and some kids are greeting you. This one, for example. Yeah, this one, for example. Because it's passing fast, yeah. Yes, I was editor of the new KFOR magazine, KFOR Chronicle, so we traveled around and made different news stories. Gazetës të cilën unë punoja në të kohë. One of them. Yeah, so we traveled around and made stories Kështu for the që ne kemi udhëtuar në disa vende për të shkruar histori për ta. The different parts of the KFOR troops, what was happening in Kosovo. Yeah. So and some of the others were mostly from my interaction with the different people. Kështu që ka pasur mundësi që bashkë me trupat e KFOR-it, me cilët ai ka qenë duke udhëtuar, ka pasur shumë bashkëpunime, komunikime me njerëz e zonës, të cilët sigurisht edhe I kanë mirë pritur. Can we ask you about the most shocking story you have heard during those days? The interview maybe you had, the conversation you had that it shocked you or it made you even fell in tears? Nëse mund të ndalemi te historia më shokuese të cilën ti ke dëgjuar në atë periudhë, ndoshta një histori e cila të ka përlotur. Cila është? If there was an event that brought me to tears? Yeah. Yeah, or a story. A story. From a conversation, from an interview, from meeting someone who was sharing
their story with you, it must have been a lot. It was a lot. Mostly, I think it was to meet some of the survivors that had lost their homes. I remember we were Ndoshta historit më prek se janë ata të cilët janë të mbjetuarit edhe kishin humbur dhe shtëpitë e tyre. The loved ones, they lost their loved ones or their houses, because I couldn't hear it. And when we discussed when we talked with the family about their experience about losing their home and coming back to burned homes, that was really Ai ka treguar për ata të cilët të mbjetuarit, të cilët kishin humbur shtëpitë e tyre dhe është dashur që të lëvizin nga aty, të rindërtojnë jetën e tyre nga fillimi, dhe sigurisht të kanë qenë nga historitë që ai ka përjetuar, ka ndarë, sigurisht historitë të cilët atë vetë e kanë prekur. Did you have, I don't know if you had any chance to communicate in English with youngsters in that period? Nuk e dini se ke patur mundësi të komunikosh në anglisht me të rinjtë asaj kohe. Well, yes, in a limited way, because we were in uniform, so sepse ne ishim me uniform. We couldn't freely talk with everybody, but in Pristina we worked together and met a lot of young people who were very happy that KFOR was there. So, and many of them wanted, to greet. In the beginning, they say hello NATO, and they were very curious. Në Prishtinë, për shembull, kam takuar shumë të rinj, të cilët na kanë përshëndetur, na kanë thënë përshëndetje NATO, dhe na kanë falendëruar për misionin ton, pra për ndihmën që ne po jepnim atyre. Pra, i po na tregojnë që ka qenë pak të limituar ndoshta dhe komunikimi i drejt për drejt, cilin ka pasur me shumë qytetarë në Kosovë në atë periudhë. Meanwhile, I was checking also that you have a lot of posts on social media regarding Kosovo. And also we were watching one of the photos that was before, that you have a mask with the Albanian flag, and a lot of posts during the war, for the war. For example, is one that you are writing on X. When I entered Kosovo with KFOR 23 years ago, during the summer of 1999, I was struck by the physical evidence of the Serbian destructions. It was hard to take it all, and I will never forget it. Maybe. Yes, it was really. E pyeta, sorry, just to translate it. Ai po I thoshe pak më përpara që her pas here poston fotografi dhe gjëra të cilat lidhen me Kosovën, periudhën e luftës, fotografi që ndoshta lidhen edhe me Shqipërinë, po ashtu në një prej fotografive të cilat ai ka postuar në rrjetet e tij sociale, tregon hyrjen e tij në Kosovë para 23 vitesh, sepse postimi është bërë para 2 vitesh, sepse her pas here poston ku thotë që po kam parë me sytë e mi gjendjen fizike të shkatrimit nga trupat serbe të asaj çfarë ka ndodhur Kosovës. Yes, that was during the first days in Pristina. There was one neighborhood with that photo, with stores that the Serbian forces had burned down. And when I was walking in the ruins, trupat serbe kishin djegur banesat. How the people's lives had been destroyed, and dhe kam parë me sytë e mi se si jeta e atyre banorëve është shkatruar. Very difficult, but it was important to see, and actually not only to sit behind a desk, but to be out there and është shumë e vështirë, edhe kur ulesh thjesht pas një zyre edhe e shikon që situatën, por është akoma më e vështirë kur ti ndodhesh në terren dhe e përjeton këtë situatë nga afër.